오, 시원. 시원. Horizonti 11 në minjerën e Trepqës është vërshuar nga uji. Kablot elektrike, magazina e barutit, të zhytura nën ujë, shihen jashtë funksioni në këtë video të këtij minatori, gjendje e cila konfirmohet edhe nga udhëhecit e Trepqës. Çe magazina e barutit? Këto pamje nga ky horizont tregojnë për situatën alarmante brenda. Se është jashtë funksionit ende, e konfirmon për RTK-n edhe drejtori ekzekutiv i saj. Si pas minatorve të cilet kërkojnë të jenë anonim për shkaqe sigurie, kjo gjendje është nga data 27 janar. Thellësia e ujit arrin në këtë pik. Po më shëllë në të më shëllë për shëllë të ujë. Që? Që në drejtim t'i ujët? A dhe për të shëllë, Videot ekskluzive të siguruara nga RTK tregojnë qartë se është i pamundur normalizimi i situatës, të paktën deri ditën e enjte. Sipas burimeve të RTK-s, kjo gjendje ka ardhur si pasojë pakujdesisë njerëzore dhe jo nga defektet e kablove të vjetra, pasi nuk është intervenuar me kohë. Ata tregojnë se vërshime ka pasur edhe në të kaluarën, por asnjëherë në këtë mas. Ndërkohë, drejtori ekzekutiv thotë se kjo situatë nuk e ka bllokuar punën në horizontet e tjera. Kemi rrugë tjera do të cilat do të e bëjmë transportin e zehës, do të nuk prek do të operimin e ndërmajës, do të kjo është horizontin i mbetë, do të është i lokalizum problem. Po e bëjmë në këtë horizont prodhuat. Do me thonë kjo nuk është problem ashtu si që duket në video? Po horizontin i mbetë ka qenë shumë alarmant, ka qenë si gjendja, se do të që si që të tillon ujë në toksorë atje murit niveli, dhe të kryohet një situatë e tillë. Gjatësia e ujit, si që shihet në video, kalon 1 kilometër. Dëmet nga ky vërshim, ende nuk mund të vlerësohen. Drejtori mohon zërat që thonë se nuk është duke u intervenuar brenda horizonteve. Ne kemi një del atje që e mbyll e lokalizon horizontin e 11. E kupton? Mos më na vjet uji me dal horizonte tjera. Dhe në moment që kemi vëshime të tilla, që kemi akumulime të ujit, ne e mbyllim atë del. Kështu që minjera është në nën kontroll. Kjo ndodh shpesh, po thuaj se çdo vjet ndodh. Dhe tani ky nivel është rrit pak më tepër, për shkak se do të kemi pas do të probleme me kablot energjisë. Këtë është kjo me tendencë dhe me qëllime të tjera. Si pas ti, minatorët janë duke punuar dhe të enjtën, horizonti 11 do të jeti gatshëm dhe në funksion.